po tradicionalisht prindre ton pushimet kaluaram, në këto vende, në Shqipëri nuk më kanë morë shumë seriosisht. Tani, që e kanë po që Kosovart e kanë mojtë turizmin atje dhe jonë talë me qmime, me këte, me ate, tash po, po mundohen me i rikthy. Edhe të puna e veshjes, të puna e modës, edhe të dialektet e gjuhës Shqipe, edhe të sinonimet e gjuhës Shqipe, ne duhet guxojmë dhe të hapim një debat, se gjitha këto na bashkojnë. Sakt, dhe mbase i thejmë këto barjera që i kemi pas kaluarën, përderi sa s'flet për një ndryshim, do të mbetet që ashtu ndryshe, por që sot më të hapër se kur janë edhe njerët nga Shqipëria, vetëm ne këtu në emision sa shumë thrasim kolegë ta nga Shqipëria, njerës të profetizuar në... Nga Loçk nuk u kuptu në Shqipëri, kur i kam thonë e des Loçka jam, ata e në shoku. Qka ka mendu që është? Krejt, diçka tjetër, kalle, Armendi kure ka pos kongën kalle, nuk ashtë kuptu atje, së thujnë ndeze. Apo kuptuan? Pra ndaj ju kam thonë, o njerës, mësoni qka është qik, goc, cuc, vajz, dhe kudo që ulltoj në për Shqipëri, e ndonë dhe njerë, më thonë, më falë, nuk po të kuptoj, thamë po se një gjuën Shqipe, pse unë e po të kuptoj ty e ti nuk më kuptan mu. Pra ndaj kemi nevoj me hapë debate. Po të po, je, vetë me ti... Falimderit shumë knaci, me të vërtet, kjo ishte si qështje kafes. Zotë të ujtë dhe du një urim publik, rrofsh, mos vdekësh dhe mos u martofsh. Faleminderit shumë që ishe këtu mbi em. Këto drejtoja audiencës, unë jam mirë. Terina, faleminderit shumë. Kënaqësi të kishim dhe mirë që kontribuam këtë debat. Sa duket që ta